Ne se pare că e marë për garantuar që jemi NATO të një edhe umbiu të qeshtja. Problemi është që ti si një antar i vogël, kush është vlerë shture e jote në NATO? Mirë që po merë nga NATO, e po ti vetë që parjep nga NATO. Përveç, po themi stabilitetit brendshëm, që të mos bëhemi problemi tyre, edhe mos importimi i destabilitetit për te kufive ta, ne nuk japim do të, në gjendën që jemi nuk japim do të NATO-s. Pse? Sepse nuk e ke as kapacitetin ushtarak, as kapacitetin ekonomik, as kapacitetin njërzor. Në këta aspekt, pas antarësimit shpërisë NATO, do më thonë 10 vitet e fundit, edhe kur është bërë strategjia e sigurisë kombëtare, nuk ka marrë më analizu kur që, okej, okay, mirë ne jemi NATO dhe NATO e na siguron ne, por ne si Shqipëri çfarë mundemi me dhe NATO-s që të bëhemi faktor, që të justifikojmë që jenë tonë. Aty mund të jepet NATO-s, mund të jepet NATO-s diçka që është e mundur brenda kapaciteteve të Shqipërisë dhe mund të jepet diçka që është në kostot vogël ekonomike. Çfarë mund të jetë ajo? Ajo mund të jetë pushën e inteligjencës, mirë ajo, sepse e ke mundësi. Ke kapacitetet që NATO nuk e ka, sepse ke shqiptar shqipfolës që janë në disa vende të rajonit. Mund të japësh në fushën e teknologjisë, po themi specifike në një fushë të caktuar, që nuk do një investim të malë. Kur themi investim të malë, sigurisht që flasim për miliona dolar, po nuk flasim për avion F-35, për shembull. Ke fjalën burime njerëzore. Para burime njerëzore, edhe e dyta, asgjë nuk mund ta ndalë Shqipërinë që të krijojë një strukturë të forcave speciale, do të thonë që ta vënë në dispozicion të NATO-s, si po të jetë brendi jon, brendi Shqipërisë, po kurdo që ka nevojë NATO e për ndryrë të shpejtë në një moment të caktuar, Shqipëria i ka 300 veta, i ka 200 veta, i ka 500 veta, i ka 50 veta. Pra nuk kemi bërë një analizë ose nuk as analizë ba, as veprim që të jemi, po themi, të vlefshëm për NATO. Shtukë të këtë, pastaj këtë që ngriti zoti Mediu, ne kemi një Këshillë të Sigurimit Kombëtar që këshillon presidentin, po këshillon një president që s'ka asë gjë në dorë. Edhe ato pak autoritetet që ka pas me ndryshime në ligje të ndryshme e kanë heqë dhe e kanë bërë si kuku. Dhe sot presidenti mund të thrasë Këshillin e Sigurimit Kombëtar, mund ta këshillojë, po çfarë ndodh? Kthehet në shtëpi presidenti dhe kthehet shtëpi presidenti dhe flet gjumë se s'ka ndodhur asgjë. Pa llogari tjetër pastaj që ne sot pa egzagjerim kemi pas edhe kemi element në pozicione kyçe në fushën e sigurisë, që kanë qenë objekte aktivitetit të organeve tona të kundër inteligjencës. Kemi pas, edhe kemi element kyç që kanë dorë sekretet e shtetit, persona, nuk po thënë janë apo janë agent, po them, persona që kanë qenë objekti aktivitetit të institucioneve tona të kundër zbulimit. Dakor? Kemi persona që është dhënë certifikata sigurisë pa e merituar certifikatën e sigurisë. Kemi persona që kanë marrë punën dhe kanë marrë certifikatën e sigurisë duke u fshehur në zyrën e kryeministit dokumenta që janë problematik për personat që kanë marrë certifikatën e sigurisë. Dhe në këtë aspekt, po duam të merrem me veten, sigurisht, kur fletë pushën e sigurisë, je i detyruar të kufizosh edhe të mos flasësh diçka, gjithçka. Por ka gjëra që janë vërtet të rënda. Të rënda, okay.